Olimpiada di Turist Brain Bowl është një garë e njohur ndërkombëtarisht me pyetje të orientuara drejt lëndëve akademike për shkollat fillore dhe ato të mesme. Ekipet testohen në lëndë të ndryshme, si matematika, anglishtja, shkenca, historia dhe ngjarjet aktuale. Këtë vit, ky organizim vjen nga American School of Kosovo, me shkollat publike të Kosovës. Fjola Ruhani, zyrtare e komunikimit nga American School of Kosovo, tregon mbi rëndësinë e një gare të tillë për ndërtesën e Kosovës. Si gjithmonë, shkolla jonë ka organizuar aktivitetet ndryshme për t'ju hap mundësit edhe shkollave të tjera publike të Kosovës, jo vetëm me gara për nxënësa, po edhe me mësim dhënësit kemi pas bashkëpunim të ngushtë me trajnime të ndryshme profesionale. Mirë po, këtë vit për dallim me vitin e kaluar, edhe garat e viteve të kaluara faktikisht kemi organizuar Kosovo Brain Bowl, një garë kjo që I ofron garë interaktive nxënësave dhe punë ekipore, nuk është garë individuale, dhe besoj që kjo ka bo ma të veçant për dallim me garat e tjera, cilave ju nështruan ata. Ne jemi, dhe më thonë, në bashkëpunim të ngushtë me gjitha komunat e Kosovës, pra të dhe e quim Kosovo Brain Bowl. Kemi ftu 7 komunat e Kosovës, Prizrenin, Pejën, Gjakovën, Mitrovicën, Ferizajën dhe Prishtinën. Për zgjedhja lëndëve është e gjerë dhe mundëson një garë gjithë përfshirëse. Zakonisht kemi përgjithë gjuhën anglisht dhe matematikën, ndërkaq për ta mundësu varitetin e ndryshëm të lëndëve, kemi përfshi matematikën, gjuhën angleze, mirë po kemi përfshi dhe gjeografin, historin, shkencën, që nxënësa me pas mundësi me shprehje dhe atë njohurinë që fitojnë shkollë publike. Na këtu e mësojmë vetëm shkencën, si lëndë përgjithshme, po ata ka njohuri ma gjona, kisha me thonë, dhe kjo du të me qeni mundësi për me shprehje atë njohuri që ata kanë fitu në mënyrë logjike, jo në mënyrë faktike me memorie, por në mënyrë logjike duke bërë punime të ndryshme edhe duke kriju diçka që është inanimate, si quhet në gjuhën angleze. Në këtë olimpiad kanë marrë pjesë edhe nxënësit e komunës së Prizrenit. Ziadin Shemsedini, drejtor komunal I arsimit në këtë komunë, shpreh se kjo olimpiad ishte shumë e mirëseardhur për nxënësit e kësaj komune. Drejtoria Komunale e Arsimit e Prizren ka marrë pjesë në këtë olimpiad, në olimpiadën e matematikave, në vëtën nga matematika, dhe rëndësia që në aty se nxënësit kanë përfituar një përmjyre që paka shumë të krahasohen edhe me moshatarët e tyre, jo vetëm brenda një qyteti, po edhe me moshatarët e tyre në botë. Prandaj kjo olimpiad ka qenë të theme mirëse ardhën për nxënësit dhe në Prizren kanë marrë pjesë një numër I konsiderueshëm nxënësve. Nga 4.000 nxënës që kanë marrë pjesë në këtë olimpiad në tërë Republikën e Kosovës, 1.200 kanë qenë nga Prizren. Kështu që ky organizim ka qenë duke falendëruar gjithë drejtorëve të shkollave fillore, shkollave të mesme, por në këtë olimpiad më shumë ti kanë marrë pjesë nxënës të shkollave fillore. Ka qenë vërtet një angazhim I drejtorëve që i kanë gjithë nxënësit që të sfidojnë, vërtet edhe ata të sfidojnë edhe të paraqesin diturit e tyre nga lënda matematikës. Hatmane Haradinaj është drejtoresh e shkollës Ismail Qemalin nga Prishtina. Ajo thekson se një olimpiade tilë ishte sfiduse, jo vetëm për nxënësit, por edhe për stafin e shkollës. Sigurisht se rëndësia është jashtëzakonisht e madhe, është me një rëndësi të veçantë sidomos për fëmijët, cilët kanë një huri të mëdhaja shkencore, sidomos për këto grupe që ne në shkollë I kemi, domethënë fizikanë të rinj, grupe të gjeografëve, të gjuhëve të tjera. Faktikisht ju japet mundësia për më marrë pjesë në këto gara, cilat vërtet nxënësit dëshirojnë me sfidu vetë vetën, por edhe një ngritja një cilësisë më të madhe në arsim, sidomos në shkollë. Ajo si drejtuese e shkollës është ndarë kënaqur me rezultatin e pjesës së parë të garës. Po sigurisht e vërtet vetë fitoria tregon se vetë fitoria kësaj olimpiade tregon se jemi ndarë kënaqur, por megjithatë ne nuk do të vetë kënaqemi sepse kjo është vetëm rundi I parë, tash kemi me vazhdu në rundin e dytë dhe gjithashtu do të mobilizohen pak më shumë edhe ne si drejtori, po dhe
aktive të grupet profesionale të shkollës e cilat janë gjithmonë aktive me grupet veçanta. Nxënësit e shkollës Ismail Qemali arritën të zënë vendin e parë në pjesën e parë të olimpiadës. Ato shprehen se gjithë gara ishte shumë sfiduese për ta. Është një ndjenjë shumë e mirë se në performative që përfaqëson veten, e përfaqëson edhe shkollën edhe mundohesh më përfaqëson në mënyrën sa më të mirë, që normal me fitu. Edhe pak e vështirë, pasi që të gjithë presioni është te ti edhe duhesh, përveç se me përfaqësu veten, duhesh me përfaqësu edhe shkollën, pasi që është diçka, kur e përfaqëson shkollën është diçka më e madhe, duhesh me pas më shumë kujdes edhe si po përgjigjesh edhe pyetjeve edhe gjë. Për ju? Pa marrë parasysh se a fitojmë a jo, me rëndësi që kena marrë pjesë edhe shpresojmë që fitojmë. Për garuesit, çmimet do të jenë të ndryshme dhe shumë domethënëse. Çmimet janë të ndryshme, besoj që nuk është Disneyland trip si viteve të kaluara, por është diçka më e mirë, për shkak që ata do të kenë mundësi të jenë pjesë e shkollës sonë, shkollës American School of Kosova, dhe të jenë, domethënë, fitues bursës 100%. Ekipa me tre nxënësit fitues do ta kenë këtë mundësi, ndërkësh vendi i dytë dhe i tretë do të fitojnë smart tablets ose tableta, edhe gjithashtu do fitojnë vouchers apo dhurata me një kosto të caktuar në njërën prej librarive të Prishtinës. Finale garës do mbahen ditën e shtunë dhe do sfidohen disa grupe të shkollave të ndryshme të Kosovës.